الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اجعل عملنا كلها صالحة وبوجهك خالصة. Allahun Gjellëshanuhu e falenderojmë, ata e madhrojmë prej ti, ndihmë dhe falje kërkojmë. Salavat, salam, paqja, mëshira Allahu, qoftë mbi Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam, mbi familjen e ti të pastër, mbi shokët e ti besnik, dhe mbi të gjithë ata të cilët e ndjekin dhe pasën rrugën e ti deri ditën e kiametit. Nësot me lejen e Allahu Dhul Gjelal, do të rëgojmë rreth një lidhje dhe një raporti, si me ndërtu një raport me Allahu Dhul Gjelal, për deri sa kemi të regu se i badetet mund të jenë ata të cilët bohen me gjuhë dhe ata jenë më të lehta, ata të cilët bohen me trup dhe me gjymtyr dhe me levizjen e gjymtyrve, si është namazi dhe haxhi e kështu me radhë, dhe prej tyre të cilët bohen me dhënjen e kontributit material, si është zekjati e sadakat e kështu me radhë, dhe gjithë të jonë i badet me të cilët dëshirojmë ne që tjetë Allahu Dhul Gjelal me ne i knaqur, apo që ti ndërtojmë raportet me Zotin. Vlezër të ndërruar, raportet, Zotin a ka që këtë fejnë për tre sende, me ndreç raportet me Allahun Dhul Gjelal, me ndreç raportet me njerëzit, pastaj me adhon hakun edhe vetë vetës dhe familjes tante. Pastaj, vlezër të ndërruar, nëse njeri unë ndërton raportet me Zotin mirë, vëllahi gjdo se në tjetën këtë dinjo është e lehtë për atë, nga se innehu le jesirun li men jesarahu Allah, si kur që tha për nga meri Allahut sabiut që e pyeti për disa pyetje, dhe pa dishim se gjdo gjë është e lehtë, për atë që ja lehtëson Allahu Dhul Gjelal njëriut. Nëse s'ta lehtëson Allahu, sa të dush mundo që të kesh aftësi, sa të dush mundo që të bëjsh diçka, së në arrish sukses nëse Allahu nuk t'jep sukses. Dhe me thonë, bohesh një problem shumë i vogël do t'jetë shumë i madh me ti. Prandaj, zgjedhja kryekput e problemeve të dinjohës është nëse ti ndreq raportet me Allahun, do t'i zgjedh pastaj Allahu raportet ti edhe me të tjerët. Sikur që u kemi të regu një rast, ku një njeri e pjet një djetarë, thot, kam problem me familjen e me fmite, me gruën e këshu me rath, e me të familjes pak më të lartë, edhe thot, si kjeti raportet me Allahun? Thot, vallaj, s'fal namazin. Përderi sa ti ke prish raportet me Allahun, dhe gjithat atë mira ti ka dhonë Allahu Dhul Gjelal, si pret që Allahu të ti lehtëson ti raportet me të tjerët, vëllezër të ndëruar, ndriqi raportet me Allahun. Po të ndreqish raportet me Allahun, duhet shumë pak dhe Allahu të përblen shumë. Për këtë kemi folën edhe tema edhe muhabet sa dush, se sa pak duhet mundohesh që Allahu të t'jep shumë. Nësot do të flasim për adhurim të cilën e bën njeriu me gojë, dhe sa i kënaqur është Allahu dhe sa mirë njohës është Allahu, pse ti lëviz gojën tëndë. Pse ti lëviz gojën tëndë. Allahu Dhul Gjelal është me kënaqur me ti, vetëm që thush disa fjalë të lehta për gjuhën tënde dhe ai të jep shumë dhe shiqo se si të shpërblen Allahu. Pastaj o vëllezër të nderuar, për të arritur gradë të lartë tek Allahu, nuk ka shumë konkurrencë. Në fakt, nuk ka konkurrencë, kërkush të pengon. Për të bëj pasur, dën çelësh në lokal apo dën mall shesish, gjithë mund shesin atë mall të bën konkurrencë, apo dën shkosh dikund, mund të jetë me dën të thosh dikund, mund të jenë vendet e kufizuara e kështu me radhë. Për të bëj ibadet, çdo herë e ke derën çel. Po natën, atë ditën, atë çdo minutë dhe çdo çast e ke mundësi që të bësh një punë e cila adhuron dhe e madhron Allahun dhe s'ka konkurrencë tjetër. Thush subhanallah, thush elhamdulillah. Krejt njerëzit mund ta thonë njëjtën kohë. Edhe nuk ka kohë e prit ti se një herë unë duhet shkoj, pastaj duhet vish ti. Tulem një herë unë, pastaj ti do të ulesh ose kështu me radhë. Nuk ka konkurrencë. Atëherë kur njerëzit vrapojnë pas posteve dhe posti është një. Për të bëhu krijetar një dhe sa vetë që mbiten dhe vriten dhe sa lufta bëhen, se a do të mbese filoni krijetar apo s'do të mbese, për shkak një posti apo të arrij post tek Allahu Dhul Gjelal, nuk duhet bësh luftë hiç, vetëm duhet shumë lehtë që ta adhurosh Allahun ndonjëherë me disa fjalë të lehta dhe të marrësh post tek Allahu Dhul Gjelal. Tha pejgamberi Allahut në hadithin që e transmeton Muslimi,
وسبق المفردون الذاكرون الله كثيرا والذاكرات disa njerëz tha shumë përparun, shumë shkum para. A than kush janë ata ja Rasulullah? Tha ata të cilën e përmendin Allahun shumë qofshin burra apo qofshin gra. Ta përmendish Allahun shumë mund të përparoj shumë. Nëse ndinjohë buhësh milioner apo miliarder, për të buhë milioner të kallahu, mund të përmendish Allahun shumë dhe mund buhësh milioner i madh të kallahu dhul gjelal dhe thamë nëse vapët nuk i shofim dinjohë, mirë për do t'i shofim ditën e kiametit kur dhe t'dalim para Allahut. Was të bikul khajrat dhe Allahu tha dhe ju boni gara dhe shpejtoni në punë të mira. Boni gara, njerëzit bëjnë gara për futbol, bëjnë gara për shka mos, për pasurije, për poste, këshu me radhë, ku vinë zgjidhjet miliona dhe miliarda jepën, mirë po kur është në pyqe që të bëjsh gara dhe s'duhet konkurencë dhe nuk duhet miliona t'japish për të fitu gjennet dhe të fitu shknacinë Allahut, shumë pak njerëzit të vlezër të ndërë. A këni pa një poste a morën dinjo që dhe jese 4 vjetë njerëju. Sa lodhët për të marë një poste 4 vjetë. Sa njerës i angazhon, e sa njerës i pagun, e sa pare hargjon, e sa me sa vetë hidrohet, një post 4 vjetë të fitone dhe bëhet kryetar komune, pale që ka u bohë. Për të bohësh pronari në gjennetit të vlezër të ndëruar, të bohësh pronari gjennetit, ta kiesh një pjesë tonë dhe në gjennet, gjennet unë ardu hasë sama watu al ardë, gjersia të cilit të saqit dhe toka, nuk ja din qëshin. Gjeneti njëriut nuk ja shef qoshin e ati, sa i math është një gjenet për një njëri dhe ju e dini hadithin i fundit i cili hin gjenet, se sa i jep Allahut fundit që i hin në gjenet, sa është punë e madhe. Pra ndaj o vlezër të ndëruar që ta fitosh gjenetin, është ma lehtë e kabua Allahu se sa ta fitosh dinjon. Ta fitosh gjenetin që nuk krahasohet vlera e gjenetit me dinjon as pak. Ta kabua Allahu ma lehtë ta fitosh gjenetin se dinjon. Me gjithse, krahasimi është gati se nuk krahason si kur që ka thonë pejgamberin krahasim dinjon me gjenetin, ka thonë sa një nuk vlen as sa një fletë të mizës, si kur të vlen të sa një fletë të mizës, nuk do t'i jep të Allahu jë besimtarit që të pi as një pikuj. Pastaj o vlezër të ndëruar, ju keni ndëgju hadithin që aja jetin kuranor që Allahu thot përmendni që tu përmes. Përmendni Allahun nëse dëshiron Allahu të përmend juve. Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, ma min abdin jekulu subhanallahi, walhamdulillahi, wa la ilaha illallahu, wallahu akbar, gjdoher kur thot dhe njeri, subhanallahu, walhamdulillahi, wa la ilaha illallahu, wallahu akbar, tha i falen gjinofet edhe në qofshin ata sa shku me detit. Kebo gjinofet sa dush. Atëher ti, sa gjinofet nuk i dim, bile si ke evidentu, po ti ka evidentu dikush dhe gjdo fjal që e ke thon, dikush ta ka shkru. Pra që e din dhe nuk e din, ka mëkatet të cilët i thot njeriu e ka thonë një fjale dhe si e ka vënë veshin, la yulqi laha bala. Mirë po delte Allahu dhul gjelal, si kur që e ka thonë pejgamberi Allahut, i hidruar Allahu me të, dhe qka e hudhë në gjenem për shkak qasaj fjales. E thot njeri dhe një fjale. Pra ndaj si kompenzim të sajt, ka thonë Allahu disa fjale të mdha, të cilët e gëzojnë Allahun dhe me të t'i fshinë këta të cilët e kanë hidru Allahun. Ti thuj subhanallah, thuj elhamdulillah, thuj la ilaha illallah, Allahu akbar, ti la ilaha illallah, wallahu akbar, ti shlin Allahu gjinofët edhe në qofshin sa shku majdetit. Kanë thonë djetarët gjinohet e vogla për të mdhat duhet tobe. Pastaj ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin kutsi, ana ma'a abdi ma dhakarani wa taharraka bi shafatah. Thot unë jam me robin tim për deri sa i lëvis buzët e veta. Duke më përmend mu. Përderi sa robi im më përmend mu, thot unë jam me atë. O vëllezër të ndëruar, shpesh herë njerëzit ankohen për vështërsitë e dinjohës, për hallën e dinjohë, edhe ankohen te njerëzit, apo vrapojnë mas sebepeve diçka që është më e vogël. Mbështeten te kush? Në për sebepe. E harrojnë Allahun, Zotin e sebepeve. Ku mbështetet? Thot kisha parë, din çka do bësh. Po ti e ke Allahun më i madh se parja. Po vëllajt kisha pas një njeri që ndihmon për ta kri një pun, dhe kisha arri dhe bëjsh akështo. Ta kisha pas një njeri që ndihmon të aqoj gjallin ku ta di ku, dhe të kisha bu. Për herë mbështetën ku? Të njerëzit. Si kur kanë haru, se aj cili u a ka dhonë aftësin njerëzve, është Zoti i sebepeve. Ku është Allahu? Pse çdo herë njeri u mbështetet të sendet të cilët janë më dobët asaj? Kisha pare. Po parja është më e dobët se ti e fiton atë. Ti aj cili e fiton. Mirë po, vëllaj me pare dhe kisha bu e shumë. Po pse nuk mbështetesh te Zoti i parës? Pse nuk i ndreç raportet me Zotin
krijuesin, ai cili çdo sendit i ka dhënë mundësi lëvizje dhe apo e ka bërë me vlerë, atëherë do ta shohësh se çdo gjë do të lehtësohet. Nëse ti lidhen me Allahun mirë punët, e përmend Allahun shpesh, ta dish që Allahu të përmendën, përderisa ju e përmendni Allahun, kush më përmend në vetmi, këtë hadith e kemi treguar disa herë, unë e përmend në vetmi, thot Allahun kush më përmend në një mexhlis, e përmend në një mexhlis më të mirë. Pastaj o vëllezër të nderuar, kush nuk e ka harruar Allahun dënjo, nuk e harron Allahu Dhul Xhelal atë ditën e Kiametit. Në hadithin që e keni ndëgjuar nga pejgamberi Allahut, 7 grupe të cilët do të jenë në xhenet ditën e Kiametit, njëri prej tyre është i cili nuk e harroi Allahun edhe kur ishte në vetmi. Kur e përmendi dhekër Allahe khalian wa fadat aynah, ai i cili e përmendi Allahun dhe ishte në vetmi, dhe çka bën, i rrodhën nga sytë e tij lët. Ai që e përmend Allahun, nuk e harron Allahun dënjum. Kujtoni që t'ju kujtoj, thot Allah. Dhe më thonë, nësi ju e përmendni vazhdimisht Allahun, Allahu dhe të kujtone vazhdimisht. Pastaj ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam 5 fjalë: Subhanallah, la ilaha illallah, Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar. Këta fjalë thot nuk shuhen, nuk zhduken. Këta ngriten në qiell përderisa rrotullohen dhe shkojnë rreth arshit Allahut, ashtu si kur bleta e cila rrotullohet dhe fluturon rreth luleve nga cila vjel. Dhe thot, a bëhet dikush kopras që fjalë me fjalët e tij vazhdimisht të përmendet tek Allahu dhe me laçet pastaj bëjnë dua për këtë person. Ummi Hani është motra e Aliut radiallahu anhu. Ishte në mosh dhe erte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe tha: ja Rasulullah, tha oj dërguari i Allahut, tha kam hi në mosh dhe tha më shrëndu trupi im. Dhe tha me çka më këshillon që të bëj ibadet më shumë. Nga se të falë shumë namaz në kohë, thot smundet edhe namazet të cilët i falte ndoshta edhe prej ulët. Tha me çka më këshillon diçka më të lehtë për ibadetit. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tha thuj subhanallah 100 herë. Alhamdulillah 100 herë. Allahu akbar 100 herë. Nëse ti thuaj subhanallah, kjo është jashtë atë spiva o vëllezër të nderuar. Subhanallah 100 herë. Tha Allahu ta shkruan sikur me i lishu 10 rob. Subhanallah 100 herë. A ke pa sa fjalë lehta? 100 herë thu subhanallah, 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 subhanallah. Kjo është për adhurimeve, dhikrit përgjithshëm. Ka dhikrit përcaktuar sikur të spi, është e përcaktuar 33 herë, 33 herë, 33. Po këtu ka thon pejgamberi, thuaj 100, po mund thuash edhe më shumë. Nëse thu 100 herë subhanallah, sikur me leshu 10 rob. Pastaj tha nëse thu elhamdulillah 100 herë, tha të shkruan Allahu sikur me i përgatit 10 kuaj për rrugt Allahun, luft rrugt Allahut. Nëse thu Allahu akbar 100 herë, ta shkruan Allahu sikur 100 deve i ke përgatitur rrugt Allahut ose i ke dhon fise bilillah për hir të Allahut. Ka 100 herë, vëllezër të nderuar, thush fjalë goje të cilat janë të lehta. Wallahi me fjalë goje prishet shtete. E ka ofendu njëri tjetrin, pastaj janë vrarë për një fjalë goje. Po me fjalë goje njëri mund të arrijë që të gëzon zemrën e muslimanit, po të gëzon Allahun Zotin e ti, pastaj të shpërblen Allahu shumë. A shi shef se sa lërol dhe pesh nuk fjala e gojës, të thush subhanallah, apo thush alhamdulillah, apo thush Allahu akbar. Pastaj ka ardhë në një hadith që thot për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem, fjala la ilaha illallah është ma erond, më shumë peshon se sa qijet, ma erond dhe peshon më shumë se sa qijet dhe toka. Pastaj o vëllezër të ndëruar, vetëm la ilaha illallah. Pse nuk e thot njeriu? Çka i pengon dhe sa vështirë që njeriu ta përmend Allahun dhe thot la ilaha illallah. Pastaj kanë ardhur shumë hadithe, do t'i zgjedhim disa nga ata, për shkak se kemi edhe diçka tjetër. Thot pejgamberi Allahut bahin bah, lum parat apo sa fjalë mirë, sa punë të mirë mund të bën dikush, i cili thot subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Thot edhe e pesta, në këtë hadith e shton edhe një sen tjetër, e pesta thot lum parat i cili i ka dhon Allahu një fëmijë të mirë edhe ja ka marr shpirtin fëmijut të tij dhe bën durim për ta. E përmendi subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, edhe një punë e shtojnë këtë hadith që jep Allahu një fëmijë të mirë, pastaj ja merr shpirtin, i vdes fëmiu. Dhe ki bën sabër. A keni pa vëllezër, shiqo dhe analizoj këtë hadith. E krahasoj thush subhanallah,
sikur që ati që i ka dhonë Allahu një fëmijë dhe ja ka morë dhe ja ka gjekë mushkrinë. Sa punë e rëndësh? Ti mund thush la ilaha illallah dhe ta morësh këtë shpërblim sikur ati që i ka vdekë fëmijë. Subhanallah. Po të sprovon Allahu me fëmijë. Thuaj sa e rëndësh. Po thush la ilaha illallah, sa e rëndësh? Wallahi hiç nuk është. Kur ti krahasosh rëndësinë dhe peshën, vlerëson te Allahu i ka fut pejgamberi alayhis salam me një rang, mirë po rëndësia për ta thonë ti është shumë e madhe. Të sprovon Allahu dhe të ta merr fëmijën, apo thush subhanallah, wallahi shumë më lehtë të thosh subhanallah, alhamdulillah, ose la ilaha illallah, wallahu akbar. Walau anna as-samawati as-sab' wal aradin fi kaffa Lë la ilaha illallah fi kafa ma let bihinna la ilaha illallah. Sikur të kishin pas një peshore dhe qiejt dhe tokën dhe kitë planetet i kishin vënë me një anë dhe fjallën la ilaha illallah me një anë, thot për nga meri Allahut, do t'i peshon të fjallë la ilaha illallah. Ma e rëndë është. Wallahi ma e rëndë. Për ne si mosim, ne nuk kemi këshu peshore që mëtë, ata do të matën ditën e kiametit. Njëriu i cili ka thonë la ilaha illallah, do të sheh se sa vlerë të madhe pas ka thonë, e sidomos kur ai vazhdimisht e ka përmend Allahun subhanahu wa taala. Pastaj tha pejgamberi Allahut, kush thot la ilaha illallah mukhlisan min qalbihi dakhala al-janna. Kush e thot këtë fjalë, la ilaha illallah, vëllezër të nderuar, sa lehtë është për ta thonë, sikur Musa alayhi salam që i tha, o Zot, tregom ta bëj një punë shumë të madhe, shumë të madhe. Allahu tha thuj la ilaha illallah. Thoj Zot, po këtë kitë e thonë. Këtë kitë e thonë, subhanallah, donë të Musa a.s. qka, dë bënë një punë shumë modhe që se ne bënë në kërkush vetëm ki. Allahu e ka dhonë një fjalë që është shumë e lehtë dhe e ka bëtë lehtë për gjithve, a ka kush e thotat? Sa ka dhe sa ditë dhe sa muaj i kalon njerëzve dhe haron thotë e la ilaha illallah Muhammed Rasulullah. Po pse o dhe zërë të ndërë? Ka njerëz që me java haron të përmendë Allah. Ka njeri që nuk e din hala. Wallahi ka njerëz. 30 vjet, 40 vjet i kanë shkuar të jetës së tij, ti la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah nuk e din. Subhanallah. Po sa e rëndë që kjo ta thonte. E sa e lehtë ishte, dhe sa shpëtuese, dhe sa shpresdhënse ishte. Atëherë kur njerëzit do të hiën në vështërsi dhe do të zhiten në përgjegjës, do ta shpëton përmendja Allahut, si e tham hadithin, ai që e ka përmend Allahun në vetmi dhe i kanë rreth lot. Atë dhe ta merë Allahu dhe dhe ta shpëton në hijen e ti ditën kër nuk ka hije tjetër përveç hijes Allahut, thë ti ke përmend mu dhe të kanë rrjet lot dhe ti sot, nuk ka për ti breng dhe nuk ka për ti mërzi, pa asë që ka gjersitje dhe nxehtësi atë ditë kër djeli dhe të jetë shumë afer krijesave dhe ata dhe të gjersitën shumë. Pas taj brengat e tyre dhe të jenë të mëdha. Vlezër të ndërruat, pse njeri u se përmend Allahun, për deri sa Allahu pas ka dhanë shpërblime shumë të mëdha për përmendjen e ti. Vetëm ta përmendish Allahun, kjo është punë e madhe, pastaj është kënaqësi i shpirtit, pastaj ne përmendëm se kush e përmend Allahun ja mbjell Allahu Dhul Xhelal, sikur që erdhi në hadithin e Abu Hurajres, kur ishte duke mbjell hurma dhe e pa pejgamberi Allahut se ishte duke mbjell hurma dhe tha Abu Hurajre, edhe e pa tu punu, ai se përmend Allahun, ishte angazhuar me hurmat. Edhe tha Abu Hurajre, atë tregoj diçka më të mira se hurmat e dinjos, tha tregoj ja Resulullah. Tha, thuj subhanallah, thuj elhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu ekber. Ti e të punu, për deri sa punon dhe mbjell hurma të dënjos, ke mundësi të mbjellish edhe hurma në gjenet. Edhe tha, për si të mbjellish, kush janë matë mira se hurma të dënjos, tha hurma të gjenetit të cilët i mbjell ma letë. Thuj subhanallah, të punu, deri sa mbjell një hurma, sa herë mund thush subhanallah, elhamdulillah, la ilaha illallah, sa herë mund thush, vëllë shumë herë. Mund bjellish me qindra ndoshta hurmat e gjenetit, në gjenet, a këtu një hurme ke mbjell. Për duke mbjell hurmat e dënjos, duke punu për dënjo, përmende Allahun, duke shku në shpi, duke punu, duke u kthipi shpi, duke prit bukën, apo ku ta di shka çdo herë ke mundësi të mbjellish gjenetin tënd, dhe ju e dini hadithin e Ibrahimit a.s. kur e qoj selam umetit pejgamberit, tha, u Muhammed, tha bëri selam, qoj selam umetit tënd nga unë, nga Ibrahimi a.s. kur ishte pejgamberin në Miraç, dhe tha thuvu atine, se gjeneti ka tokë pjellore dhe të mirë, dhe ajo ka lumej, gjenet ka lumej të pastër, që cilë rrjedhin, dhe me thonë si ka ardhë në ajet, prej qumshti edhe prej mjalti e këshumerat prej vere, pastaj tha thuj umetit tënd, se mbjellja e gjenetit është fjala la subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. A duni ta mbjellni gjenetin për një urmë, për një drut ndinjo, apo për një copë të tokës ndinjo, sa vetë kanë bua fesate dhe janë refe dhe janë hidru, po bile si ndëgjumë para disa mujve e vrau edhe babën edhe vlaun, jo, një
bashkëdhetari jonë atje, për shka për punë dinjos të cilën nesër dhe të vdesin dhe askush nuk dhe ta merë me vete. Vlezër të ndëruar, ta mbjellish gjenetin, dhe me hurma dhe me lumej dhe me qka dush, mundësh ti ta bësh atë për deri sa jenë dinjo, duke e përmendë Allahun sa më shumë. Pastaj tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kullu salama sadaqa, fa tasbihatun sadaqa, wa takbiratun sadaqa, wa amrun bil ma'ruf sadaqa, wa nahyun anil munkari sadaqa. Thë gjdo tasbih, adhurimi Allahut, kullu salama sadaqa. Dhe më thonë, për gjdo gjimtir të trupit, njeri mund të jep sadaqa. Ki hadith është shumë i madhë, dhe zërë të ndërua. Dhe kjo është hadith që të regon edhe vlerën e këtire përmendjes Allahut për ndinjo për shëndetin tënë. Nëse dëshiron që Allahut të tarun shëndetin tënë ndinjo, ka thonë për nga meri Allahut dhe gjë e mirë, thëtë për gjdo gjimtir, gjdo pjesë të trupit, kjo është gjimtir, për këtu direktu, për këtu direktu, gjdo vend ku kthehet, dhe më thonë gishtat apo qka tjetë, ka je për të sadaka, thëtë për nga meri sallallahu. Për thonjën subhanallah, ke dhonë sadaka, për cilën? Për gjimtirët e trupit tënë. Nëse ti më renda ditës, thush subhanallah jep sadaka, thush elhamdulillah jep sadaka, të urdhrosh në të mirë jep sadaka, largon nga e keqja jep sadaka, në këtë mirë, në këtë punë, nëse ti vazhdimisht e madhron Allahun me gojë, dhe urdhron dhe imson njerëzit nga e mira dhe i largon nga e keqja, ti ke garantë se ja ke falenderu Allahun për të mirat e shëndetit. Dhe në këtë mënyrë, Allahu dhul gjelal ti run edhe gjimtirët e trupit dhe të run shëndetin tënë. Pastaj tha pejgamberi Allahut, dhehebe ahlu dëthuri bil ujur, atëherë kur njerëzit u ankun të pengamiri Allahut se pasani këtë bëjnë se vapë ma shumë se fukarat, se ata japin shumë, tha pengamiri Allahut atë të rëgjit diçka që u mundëson juve të mrini gradën gradën e pasanikve, tha qka është ja Resulullah, tha rini mas namazit dhe thuni subhanallah 33 herë, këtë qka i bëjmë në të spijet mas namazit, tha kjo o mundëson që të mrini gradën e pasanikve, kur ndë gjumë pasaniket, dhe thënë ja Resulullah, i shofin fukarat mas namazit bëjnë diçka, tha bëjnë subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar, 33 herë, dhe më në fund, la ilaha illallahu wahdahu la sharika. Pastaj qka tha pejgamberi sallallahu, thanë ata, ja Resulullah, pa të bëjmë edhe ne, po tha bëni edhe ju. Dhe më thonë, ki hadith që ka të regon? Të regon se njëri ka mundësi të mri me këta fjalë të gojës, nëse s'ka të jep shumë, ka mundësi të bëj dhikër shumë dhe të arri gradat të larta të Allahu, me gjithë se aj që jep edhe me pasuri, aj ka shpërblim ende ma shumë se aj ka dhonë edhe me dhikër edhe me pasuri ka arri grad më të lartë. Pastaj tha Allahu dhul gjelal, ja e juhën, ja ju e ledhina amenu dhkuru Allah e dhikërën këthira, o ju që keni besu, përmenja Allahun shumë, وسبحوه بكره واسيلا ذا مدرونيا ات سات مندني ن منجس ذ ن مبرني pastaj e pyeti Abu Huraira radiallahu anhu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam tha ya rasulullah kush esh njeriu i cili do te meriton shefatin ton diten e kiamet tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ya rasul o Abu Huraira tha kam shpresu se ti do te jesh i pari i cili do ta pyesish kët pyetje nga se ti je nga ata te cilet mas shum dënë të marrish hadithe dhe të mësësh hadithe për menç. Tha, njeri u i cili dhe të meriton shefatin tim ditën e kiametit dhe të jetë gjdo njeri që thët la ilaha illallah sinqerisht nga zemra e ti. Dhe më thonë, për deri sa ti je besimtar dhe thu la ilaha illallah, dhe të hish në gjennet, insha Allah, mirë po sinqerisht nga se ka mundësi o vlezër të ndëruar, dikush e thot me goj la ilaha illallah dhe kundërshton me punë, edhe e thot me goj, mirë po nuk ja thot sinceriteti, apo nuk ja thot zemra e ti, pastaj kur qofish, ndoshta pas një minuti, saj ka thon la ilaha illallah, mas di minutave ofendon fen, apo e uren Allahun, aku ta di qka, kjo është kundërshtim, dhe më thonë nuk përputhet ajo që e thot goja, me që e thot zemra. Pastaj të rëgojmë edhe disa vlera të fjales la ilaha illallahu wahdahu la sharikele, lahul mulku, wa lahul hamdu, wa hua ala kulli shenjën qadir. Edhe kjo një fjali, pak me gjatë se la ilaha illallah, ose subhanallah, ose alhamdulillah, ose Allahu akbar. Thot për nga meri Allahut, kush e thot 100 herë më rënda ditës, ka përmen për nga meri Allahut 5 vlera të mdha. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ja shkruam Allahu dhul jalal sikur me lishu 10 rob. 10 rob. I blen 10 rob, më herët ka pas rob, 10 vet i losh liri. Kan qen rob, shërbetor dikujt dhe aty ka ai kan shërbet i ke lishu 10 rob. U vlerësua Abu Bekri për lëshimin e Bilalit edhe shumë vetëve, edhe për të që ishte njeriu më bujar
Dhe sa punë e madhe, sa e lavdruan sahabët, se e lëshoi sikur që tha Omer radiallahu anhu, tha mbret apo më i dalluar nga ne është Ebu Bekri, i cili e lëshoi njeriun më të dalluar nga ne Bilalin. Shiqom me këtë fjalë çka kuptohet, vëllezër të nderuar, Ebu Bekri me vërtet ishte më i dalluari, mirë po Ebu Omer radiallahu anhu e lavdroi në rang me Ebu Bekrin edhe Bilalin. Kështu sahabët i vlersonin të tjerë dhe nuk thoshin një më i mirë se ti. Edhe Bilalin, i cili ishte rob, po për Abisinien, nuk ishte familje në Mekas në Medine, tha dhe ki ishte, edhe ki është më i dalluar i jonë, si kur që tha për Ebu Bekrin, që ashtu tha dhe Bilali, radiallahu anhu. Po të lëshësh 10 rob, sa lehqenka, të blejsh një kafsh o vlajdashur, edhe të japis sadaka, nuk është si kur me lëshu një rob. Të lëshësh një rob, është punë më e madhe. Thushti, e kom blej një lup, edhe e kom dhonë sadaka. Jo, Allahi nuk krahasohet. Nuk krahasohet me lëshimin e robris. Pastaj tha, dhe këtë të thush 100 herë mrenda ditës. Pastaj tha për nga meri a.s. i shkruun Allahu 20 hasene, 100 hasene, ose i shkruun Allahu 100 sevape. Se i ka thonë 100 herë. Sa janë ata dhe t'i shofish ditën e kiametit. Dhe jashlin Allahu 100 mëkate, pastaj tha këta fjalë do të jem mbrojtje për shejtanit dhe atë ditë tan ditën deri mbrëmje. Sa herë hankohen njerëzit se thotë kom problem me sihr, më kam bua magji, fëmijët mi kapën mshishi, e ku ta diçka, hajde hoç bën diçka, ki e ndorën ton ta kalon Allahu dhul xhelal mbrojtjen për shejtanit. S'ka nevojë të garendish në për xhellar, e ku të garendish në për sihrbaza të cilët ta prishin fen vëllezër. Thuaj 100 herë sabab idhnillah deri mbrëmje je mbrojtur, pastaj tha pejgamberi Allahut. Walam yati ahadun bi afdal mimma jaa bihi yawm al-qiyama illa ahadun amila akthara min dhalik. Sa dhe nuk devije njeri me punë të mëdha dhe sevape ditën e kiametit, aq shumë sa devije çeki që ka thon 100 herë kët La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahu alhamdu wa ala kulli shay'in qadir. Nuk mund vije dikush ditën e kiametit me sevape sa vin ki. Se do të vinë sevapet e ti të shumë ta ditën e kiametit. Tha përveç ati i cili ka thonë ma shumë se ki. Kush gja kalon e këti, aj që ka thonë ma shumë. Për pse o vlezër të ndëruar, gjithë ta sevape dhe gjithë ta bonuse, gjitha ta faljet më katesh, pastaj gjitha që përblim të mathë ndanë Allahu dhul gjelal, pastaj që farë mbrojtje të bënë Allahu dhul gjelal, përse se ke thonë 100 herë. Nuk shkon 1 minutë o vlezër të ndëruar. Ndoshta 1 minutë, haj thuj 2 minuta, a shkin mrenda ditës të thush, gjithë ta sevape t'i morin. Po me thonë, dinjo, thuj që këta fjallë dhe t'japim ka 1.000 franga, qka kështë e buë? Tha, dhe orë dhe kësha folë, unë e problem, se edhe punë e punë tjetër edhe kësha folë. Nuk të pengon të folurit apo dhikrin të cilë mund të bësh me goj, nga puna e dinjo, se shpesh herë njerëzit që janë kohën, thë dhe vëllaj nuk më vakët. Si beski e vakët? Ja, s'ku më vakët. Televizor të ndit, për dhe tu pa televizor, për përmende Allahun për vëllaj dash. Edhe në qofë se televizor, apo jetu shku dhe kun, ki e vakët sa dusht, përmend, nuk të humbë ko përmendje Allahut, as njëherë punon dinjo, po punon dhe për ahiret se kuptun nga hadithi e Ebu Hurajres, radiallahu anhu. Pastaj tha pejgamberi Allahut, fjallën më të mirë të cilën e tham unë, dhe e kanë thonë pejgamberët para meje, është që kjo fjallë të cilën e tham dhe rishtash, la ilaha illallahu, wahdahu la sharikele. Pejgamberët kanë një gratë të lartë tek Allahu me ibadetin të cilën e kanë bërë për Allahun. Edhe ti mund të i bësh të njëjtin ibadet. Nuk ka dallim. Ti sëmbuesh krijetar. Pse? I jepi asaj familje, nuk je i aft, s'mundesh. Wallahi, nuk ka njeri i cili nuk mund shkon në xhenet. Dhe nuk ka njeri i cili i ekziston dënjo, qoftë pi cili do nacionaliteti. Qoftë aftësitë e tij sa të jenë. Ka mundësi një njeri me aftësit kufizume të jenë Firdaus al-Ala. Ka në mundësi një njeri për një nacionaliteti më të nënçmuar të jetë në Firdaus al-Ala. Në gjennetin më të lartë me pejgamberët. Për në gjennet nuk ka diskriminim. Diskriminim e ndinjo sa të dush. Si e pi familjes filonit, ti sëmbuhësh asë një sen. Ti nuk i e pi familjes filonit, ngele ose këshu me radhë. Diskriminim e ndinjo sa të dush. Mirë po me gjithë ata, kjo dinjo është kalimtare o vlezër të ndërruar. Edhe nëse diskriminohësh, ti lutë Allahu që mos diskriminohësh të kaj dhe ti ke mundësi kushdo që të jesh të arish gratë të lartë me pengamerit dhe fjallën më të mirë të cilën e kanë thonë pengamerit sallallahu alaihi wasallam dhe e kanë thonë pengamerit para ti, është që kjo fjallë
إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير بستاي ثابت بيغامبري الله ذا مكت حديثه برفندم كوش ثوت 10 هر يا شكرون الله سيكور مي ليشو ني روب ذا تي كور ثون كوش ثون ت 100 هر سيكور مي ليشو 10 روب اك شومرات الوسم الله ذو الجلال تشتنا منسون تا برمنديم الله سما شوم nga se përmendja Allahut të vëllezër të nderuar, nëse i llogarisim dobit, janë lehtësim i njerëzit për të hyrë në xhenet, janë sevape të mëdha, janë shlirje e mëkateve, janë mbrojtje nga zjarri i xhehenemit. Pastaj o vëllezër të nderuar, lehtësim i çështjeve ndënjo. E kemi treguar një herë rastin Ahmed ibn Hanbelit me bukpjeksin. Po do ta përsërisim edhe një herë. Ahmed ibn Hanbeli, rahimahullah, Allahu e mëshiroft, shkon në një vend për çështje të ilmit. Dhe arrin atje natën, arrin natën në xhami e fal namazin e yatsis. Dhe kur e fal namazin e yatsis, ka pas një njerëz që e ka mshël derën. Ndoshta ka pas edhe atëherë njerëz që kanë vjedhur, ku ta di çka, o fal yatsia, njerëzit kush do të bënë namaz natë, le bënë te shtëpia e vet. Pastaj çka bën? Ahmed ibn Hanbeli ka qenë uthar. Dhe kur hin në xhami, ai i cili e ka pastruar dhe e ka mshël derën në xhami, thotë: O ti zotri, se ka ditë se kush Ahmed ibn Hanbeli, se nuk ka pas televizora, dietare të shef për din televizor. Një njeri e ka falë jacin dhe ka mbet ati, ka mendu se dhe të rije dirin saba, pas taj dhe të vazhdo në rrugën. Thot, dil jashtë, thot, se unë duhet të mshel. E ka pastru gjamin, në fund dhe e ka mbillë edhe dirën në gjamis. Edhe dil Ahmed ibn Hanbeli në koridorin në gjamis. Thot, o ti zotri, thot, askie ku qëkësh, thot, largohu për këto. Edhe, thot, për ka daljeve, bënu pak i mëshirëshëm, thot, se presë dherin saba, pas taj dhe shkoj. E kapën Ahmed ibn Hanbelin dhe këshu zhak e kref, pëse kishte mundësi e vlezër të ndëruar, Ahmed ibn Hanbelit i thot, a din kush jam unë? Unë jam dietar i umetit, dietar i ehlisunetit, pas taj qka të bënd taj, ta mirë të gjithë notën të shpije vetë, po t'i bënd të ndërë dhe ikran, mirë po vlezër të ndëruar. Njeriu nuk duhet të bënat për autoritet. Nëse është një njeri musliman, qoftaj dietar, apo kush do që t'jetë, çfarë do nacionaliteti të jetë, sa do që të jetë i ulur, ti na të bue për hir të Allahut. Në qoftë se ai ndodh dietar shumë i madh, ti e ke bue për Allahun, se ki është njëri që i bin si është Allahut. Pastaj është njëri shumë i vogël, apo është njëri i nënshmum, ai ran si është Allahut, ti e bën për Allahun. Dhe madhro dhe respektoa atë që e don Allahu dhul xhelal. Mirë, po nuk e shfrytëzoi autoritetin që e kishte, sa atë autoritet nuk e kishte arritur për të marr bonusin ndonjë. Atë kishte arritur tu kërkuaj, domethënë, xhenetin e Allahut dhul xhelal. Dhe e mur zhak dhe e hudhin qysh në skaj të rrugës, aty ku ishte një bukpjekës pranë, domethënë, qarshi xhamis. Dhe ai bukpjekë Ahmed ibn Hanbeli trokitin der, sa kush është, sa jam një uthtar. Nuk tha jam Ahmed ibn Hanbeli dietari i madh, sa un jam thënë uthtar. Po sa qka, thot isha në gjamim, kapi një për jake, këshu dhe më përzu dhe më hudhi qëtu në rrugë. Tha shumë ashtë për usodh me mu. Tha urna, tha hinë qëtu mrenda, edhe tha, deri sa dale sabahu, tha unë ta notën punoj, në sabaj pjek bukë dhe ish përndaj në përvendet ku shiten. Edhe tha pusha që atin qësh, tha s'ka problem. Edhe hiri mrenda Ahmed ibn Hanbeli dhe ushtri në një vendin ku e kishtë taj pushimorën e ati. Dhe kur ushtri mrenda, edhe e shef se njeri duke bua bukë, duke bua buk përmend vetëm e përmend Allahun subhanallahu alhamdulillah la ilaha illallah allah s't kushton be kur gjova vllai dashur edhe kshu njeriu e përmend Allahun vazhdimisht dhe çka ndodhi Ahmed ibn Hanbelit kjo punë çuditi më thonë mahniti se kjo është një punë shumë e madhe vazhdimisht ta përmendish Allahun vazhdimisht Allahu të përmendën ti po para mendo Allahun non stop të përmendë ti çka do të thotë se ti je në mbrojtjen e Allahut dhe u kri puna ti je i dashur i Allahut pastaj çka ndodhi Tha bon të të pjesë një pyetje. Tha të shafë se e përmend Allahun vazhdimisht. Tha më tregon qëfar hajrit ka prunë dë njo. Lije hajrin ditën e kiametit, hajri modh ditën e kiametit shumë, për thaj të regon ma hajrin dë njo. Tha vëllahi edhin shkëm ka prunë dë njo. Tha krejt shka kom dash, unë Allahum i ka plëcu. A më krejt, qëfar dëshire kom pas, Allahum i ka plëcu të gjithë dëshiren dë njo. Vetëm një dëshirë, tha. Endes ma ka plëcu Allahu dhul xhelal. Tha qka është ajo dëshirë? Dhe e dëshirë është që të atakoj një djetar shumë të madhë, djetar të umet i Ahmed ibn Hanbelin. Tha subhanallah, a nuk e shef se Allahu të ka pru Ahmed ibn Hanbelin zhak shumë, e kanë krev zhak diri se të kanë pru të shpia jutë. Vëlezër të ndëruar, kjo është dinjo, për ditën e kiametit, o taku ki me Ahmed ibn Hanbelin, për takuhet me Allahun dhe Allahu të jeti knaqër me ta. A ka knaqësimat madhës e kjo?
Ne çuditemi se ki e ka arritë dëshirë shumë madhe që ta kumë një filon dietar. Takosh me pejgamberin, dhe ai të bën shefat për ti, ai të të jetë pish nga haudi i tij. Takosh me Allahun, dhe ta shofish Allahun, dhe është kënaqësia më e madhe në xhenet, dhe ai të jetë i kënaqur me ti, wallahi. Wallahi, kjo është ai fitimi më i madh i përmendjes Allahut. Mos bëni këpraç për veten e juaj. Përmendja Allahun sa më shumë ju përmend ajuve dhe u del mendim ndihmë në ahiret. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.